Ksamili është një qytet e vogël në jug të Shqipërisë, ndonse ndërtimet pa kriter të viteve të fundit kanë cënuar ardhmërinë turistike, bukuritë e kësaj zone tërheqin qindra pushues. Bizneset e vogla në Ksamili janë në funksion të shërbimeve ndaj vizitorëve dhe kryesisht në ndihmë për sektorin e ndërtimit. Por në këtë zonë dhe artizanati shihet si një mjeshtri që mund t'i vinë në ndihmë për mirësimit e ekonomisë së familjeve. Agur Kapo ka nisur të punojë me guaska dhe materialet që i mbledh nga deti prej gati 8 vitesh. Ai thotë se ka nisur në fillim me punë të vogla dhe sot ka 10 punime të përmasave të ndryshme. Më shtiu më shumë pasioni dhe bukuria që kanë punimet me guaska. Kanë të veçantën që prodhojnë këtu në vendin në Ksami. Janë diçka për dal nga deti, mbeturinat e detit. Pëlqen nga turizmi. Aguri punon kryesisht për guaskat që i mbledh në det dhe thotë se kjo meshtri ka vështirësitë e veta, por për të pasionit e kalon çdo sfidë. Ky lloj punimi është punim i vështirë, kërkon fantazi, durim, kërkon edhe shumë sakrificë. Sepse guaskat dhe ngjitja është shumë e dëmshme për organizmin për të punuar gjatë ditës. Motivet e punimeve janë kryesisht të zonës dhe Butrintit, qytetit arkeologjik gati 4 kilometra pranë Ksamilit. Vizitorët e huaj dhe nga brenda vendit vinë për t'i parë punimet e tij. Ai thotë se me këtë mjeshtri nuk mund të mbajë ekonominë e familjes aktualisht, por në të ardhmen këto lloj punimesh mund t'i shërbejnë si një bazë mirë ekonomike për ta kthyer në një biznes fitimprurës. Unë merrem me punë tjetër gjatë ditës. Me këtë punë merrem në kohën e lirë. Se nëse mora vetëm me këtë punë është e pamundur mbijetesa. Artizanati në Shqipëri vazhdon të jetë pjesë e shërbimeve turistike. Njerëzit që punojnë me zeze të ndryshme duke referuar traditës, thonë se ka nevojë për një mbështetje më të madhe si nga njësitë vendore dhe institucione shtetërore, sidomos në politikat lehtësuese ndaj tyre. Për Zërin e Amerikës nga Saranda, Raymond Kola.